Suksesi i shqiptarëve të Maqedonisë jashtë vendit është duke shënuar një sukses, do ta kisha quajtur unë prapë, jashtëzakonisht të bukur. Kemi edhe këngëtar, kemi edhe aktor, kemi shka nuk kemi që funksionojnë jashtë shtetit dhe funksionojnë mjaft bukur. Por mbi gjitha është ajo e bukura që kanë filluar edhe piktorët të funksionojnë jashtë shtetit dhe të prezantojnë madje shtetet e huaja, por pra në ngjyrat e atyre shteteve. Pikërisht një artist, do ta kisha quajtur me plot kuptimin e fjalës, do ta kemi sot në studio. Është një piktor që vije nga Gostivari, por që për momentin është duke prezantuar, në fakt jo për momentin, për disa vite është duke prezantuar tani më Zvicrën. Fjala është për Ali Sinanin. Unë Aliun e paralajmërova edhe në fillim të emisionit, por edhe të premten. Aliu ka ardhur nga Zvicra dhe do të jetë sot me ne në programin e mëngjesit. Ali, faleminderit që ndave kohë për qenë pjesë e emisionit mëngjesit. Faleminderit edhe juve për ftesën. Faleminderit gjithsesi. Ali, unë do të filloj me njërë me ato me pyetjen e parë. Ti je tani më një artist, artisti dëshmuar, je i vendosur, ke ekspozita të shumta, ke treguar vepra të shumta, ke krijuar në fakt shumë piktura, shumë vepra të bukura që i ka parë jo vetëm Maqedonia, por në fakt i ka parë edhe bota. Por që është ajo më e rëndësishme është se ti ke dalur nga Maqedonia, ke dalur nga ato, do të kisha quajtur kthejtrat vendore dhe je duke prezantuar një shtet siç është Zvicra. Për të ngjitur në këtë skenë, që nuk është vendore, por është skenë në fakt ndërkombëtare, nuk është edhe aq e lehtë. Pra, pyetja ime e parë është tani se sa të lehtë, por njëkohësisht e kishe edhe të rëndë për të ngjitur në këtë skenë ndërkombëtare. Po, pikë së pari, shfrytëzoj rastin edhe njëherë të falenderoj për ftesën. Kështu që pak të prezentohem. Jam nga fshati Dobërdolli i Maqedonisë. Të Gostivarit. Të Gostivarit, për drejt. Pre vitit 2000, jetoj dhe krijoj në qytetin Mëlindor të Zvicrës, në Sankt Gallen. Kështu që po të njëjtin vit, mbarova edhe studimet në Akademinë e Arteve në Shkup. Kështu pre vitit 2009, ashtu përfundova edhe me studimet postdiplomike, po të njëjti universitet në Shkup. Tani të quaj jam në përfundim apo në mes, se di edhe vetë si të shprehem, në studimeve postdiplomike, në tezës së doktoraturës. Po mos largojmë shumë edhe nga tema, kështu në fillim si çdo i ri, si çdo i ardhur, ashtu edhe unë kur shkova në Zvicër, u ballafaqova me problemet, me vështirësitë. I kisha vështirë të adaptohem njëherë si në njerëz, si në rreth, si në kulturë, ashtu edhe në gjuhë. Por ti zgjodhe më të bukur, nuk e zgjodhe punën e krahut, por e zgjodhe të na prezantosh me pikturën, me artin, me kulturën në fakt. Po, është vërtet ajo, se për mua ato sendet puna të shprehem. Për mua ishin një të shkurtër, çështja financiare. E kisha të qartë që në fillim. Përdet në fillim kisha një sinim, një dëshirë që të depërtoj në botën e madhe të artit perëndimor. Kështu, mirë po, për të depërtuar nëpër këto metropole është vështirë. Për shkak se duhet të kesh mbështetje. Krahas që gjeta edhe mbështetjen, e kisha e bëra të ditur në vete se Zvicra nuk është stacioni i fundit të ambicieve të mia në art. Kështu fillova me plot vështirësi të punoj në atë kohë, më kujtohet, mirë po në të njëjtën kohë, ajo punë që punoja më jepte edhe kënaqësi. Fillova të kontaktoj të ve kontakt me miq të ndryshëm, të huaj, të vizitoj galeria të huaja, po aq sa kisha mundësi në ato kohë. Kështu që përfitova boll me kontaktet dhe miqet. Prej këtyre kontakteve që vura në ato kohë, mësova që njeriu kur lëviz nga vendlindja e tij, nuk ka ndërmend që ta tradhtoj kauzën jetike, por thjesht të merret të ballafaqohet me problemet që e presin dhe në fund të realizojë një ëndër apo një dëshirë. Kështu ndodhi edhe me mua. Ali, cilat janë ato teknika që ti përdor në pikturat e tua dhe nga vije gjitha inspirim, derisa ti po flisje tani dhe pikturat e tua shikuesit patën mundësi ti shohin? Në tregu pak për teknika që i përdor si student, dhe inspirimin. Nuk kam hikur nga teknika e vajt në pëlhur. Thjesht e kam gjetë veten aty në vaj dhe teknika me preferuar është vaj në pëlhur. Përpos vajt në pëlhur, në punimet e mija shprehi edhe material jo piktural të them, si që është rërë, kartoni, leskat, e kështu me radhë, ku mundohem që ngjyra të ketë rolin kryesor në punimet e mija. Ta shprehi me plot magji, me
dhe me një vi e kolor sa më të përsosur mundohem. Inspirimi që vjen në punimet e mia, mund të them që ka të bënë më tepër me atë çështje psikologjike, se sa me vetë artin. Kështu që mundohem të shprehi në temat e mia ndjenjen gazmore, gëzimin, apo vrazhdësitë e jetës të them, ose shpresën e fundit për t'i dhënë fund të keqes dhe për të filluar një jetë më të lumtur e më të mirë. Tre ngjyra unë vërejta në piktura, që janë pak më të theksuara. Ndoshta gaboj, por e di që nuk gaboj. Ajo është e kaltërta, blu në fakt, është e zeza dhe është e kuqja. Faktikisht ti sikurse dëshiron përmes të zezës, të kuqes dhe në fund të kaltërtës të ikësh nga ajo një farë zeze në fakt edhe të tregosh gjithçka më gazmore në fund. Po, është vërtet që punimet e mia mundohem të jenë sa më të pastërta, sa më të çiltërta. Në fillim kam qenë me një kolorit shumë të errët. Ndoshta ishte edhe shkaku i dëshprimit që shkova prej këtune. Mirë po gradualisht me kohën, me eksperimentet që i bëja. E pa që është bukur të shkosh nga këtu. Po, ishte më e bukur ajone. Kështu me eksperimentet që i bëra, tani kam arritë gjerë në atë shkallë të punimeve, të eksperimenteve që në pikturat e mia të terminon ngjyra sa më e çiltërt, sa më e pastër. Nuk jepem shumë pas detaleve dhe emtësirave. Ja po i shohim pikturat të tua për momentin edhe shikuesit. Nuk jepem pas detaleve dhe emtësirave, kështu nuk harxoj shumë kohë. Mundohem që punimet e mia të jenë sa më ekspresive. Por këtë ekspresivitet e shprehi në formatin e madh dhe nuk është e rastit që kam zgjedhur formatin e madh. Në format të vogël diçka nuk mund ta shprehi atë ide, atë temat, guxim që e kam. Kështu më mirë më vjen formati i madh dhe jepem. Mirë, po risi tjetër në punimet e mia nuk është vetëm formati i madh. Kështu që punimet e mia nuk kam dëshirë që të përfundojnë. Nëse janë për korniza. Është risi tjetër edhe se pikturimi vazhdon edhe përmbi kornizën. Do të thënë i ke pa limit. Pa limit. Nuk kam dëshirë punimet e mia të jenë të kufizuara thjesht. Është gjë e bukur. Ali, kritikë të ndryshën ziceran kanë vërsime të larta për ty. Unë do të veçoj një theks të kritikut ziceran të arteve Andreas Schütz, nëse nuk e gaboj emrin edhe, i cili në një prezantim për ju thot përderisa disa nga pikturat në vaj reflektojnë qetësi dhe harmoni, tek të tjerat eksplodon bota ndjesive e piktorit Ali Sinani. Çfarë në fakt ka dëshuar të thot kritiku me këtë vlerësim për ty? O, Andreas Schütz është një kritik zviceran. Më kanë ndjekur në për disa ekspozita që kam pas. Mirë po, gjatë ndjekjeve që bëri, gjatë studimeve që bëri në punimet e mia, ai pa se unë nuk punoj vetëm në një cikl të punimeve. Kështu që punoj në për disa cikle. Në fillim vërejti se ku edhe shprehet, dominon qetësi dhe harmoni në punime. Si risi ishte figura gjeometrike të përmendi. Mirë po, gradualisht gjatë procesit të punës, figura gjeometrike mbetet në prapaskenë. Nuk ka rolin kryesor në punim. Kështu që ai vërejti që punoj edhe në cikle, ku përmendet edhe eksplodon bota ndjesore e piktorit. Ati pa këtë që përmenda pak më herët, që nuk i kam punimet të limituara, thjesht e shprehi atë ekspresivitetin që punimet e mia nuk përfundojnë, por vazhdojnë edhe përmbi korniza. Ashtu, janë të pakufizuara punimet. Veprat e tua janë prezantuar në ekspozita ndërkombëtare, përveç në Shkup, nuk flas për Shkupin, dihet ajo, por në Maqedoni ke pasur prezantimet e tua në Zvicër, në Paris, në Berlin. Pra, mund të flasim për atë pak më tepër se kanë qenë jo vetëm personale, por ke patur edhe ekspozita kolektive. Të ndalemi te ato ekspozita që mbajnë më tepër peshë për ty. Dhe më pas do të flasim gjithsesi pak më vonë edhe për çmimin me që ke fituar. Po, pasi që përmendet që kam ekspozuar në për gati gjithë metropolet e Europës, do të kisha përmendet në fillim të vitit 2005, një ekspozit që më kalon për shtypje më tepër, të them edhe ekspozit në Breselanse që ishte, takime shqiptarë zvicrane. Pasi që jetoj edhe vetë në Zvicrë, më quajnë zvicran, mirë po jam shqiptar. Mi të gjitha jam shqiptar. Por ti prezenton Zvicrën. Ashtu pra, keni të drejtë, po prezentoj Zvicrën. Të përmendi këtë ekspozit të 2005-tës që mbajt në Folkerkund Museum në qytetin e Sangales, ku përpos ekspozitës kishte edhe pika muzikore, pika të filmit artistike, kështu që pata rastin të njoftoj edhe Vladimir Priftin nga Shqipëria, ku ai u prezentua në të njëjtën kohë me një film, kështu që atë natë u prezentova edhe unë me një ekspozit personale. Kështu që isha i fascinuar nga publiku dhe vizitorët që më bënë atëherë. Po edhe një ekspozit, Breselanse për mua që ishte,
le ta përmes ekspozitën 6 mujorësh që zgjati në Mannheim të Gjermanisë. Në Gjermanisë. Ashtu. Kjo ekspozit, të them drejt, nuk e prisha nga kjo ekspozit që ndodhe e që ishte që ndodhe, tani do të cek edhe më tepër. Ku më bëni me dje këtë kritiku Gjerman, që edhe kritikoj veprat e mija atine, Helmut Oerfel, është edhe ligjërues në Akademinë e Arteve në Frankfurt am Main. Por pos që publikut që i vizitoi punimet e mija, ekspozitën time, shka ndodhe t'i shka e veçantë, ishte që kjo galeri me ato punime u prezentua në Kunst Spektrum në Berlin. Dhe me thanë, në atë Kunst Spektrum prezentua vetëm galerit me punimet e artisteve. Kjo gjë që diçka ishte e papritur nga une. Diçka, po. Kështu, thjesht nuk e prita këtë gjë, thjesht punimet e meja e prezentua në galeri. Njëkohësisht edhe galeria i prezentoi punimet e mija. Kjo është diçka. Faktikisht edhe galerinë gjermane e prezantove. Ashtu. Mirë, po këtë nuk e kisha në plan. Ndodhi diçka që nuk e prisha nga unë. Ti ke edhe një menaxhuese që në fakt ti menaxhon nëse Irena Varga, Irena Varga, që mos ta gaboj normalisht emrin. Ashtu. Si është edhe të menaxhohet nga një njeri, si që është, Irena është një menagjere profesioniste dhe gjithsesi ti menagjon ty ekspozita, si është të rjedhë një proces i tillë? Janë ekspozitat më të sukseshme në këtë raste? Irena Varga është një punëtore profesioniste, që them, e kam njoftuar rastësisht në një prezentim që kisha në ditët e artit në Gosau të Zvicrës, unë bajë si ekspozit internacionale, të them, ndërkombëtare. Irena më ka ndihmuar shumë në jetë. Kështu që Irena i furnizon galeriat me punimet e mija, kështu që të njëjtën kohë i ka dhe klientët e vet. Kështu që Irena më ka ndihmuar shumë. Ajo është dhe më kryesorja. Tani, unë do të përmendi diçka. Jeni fitues si një varg çmimesh, por dy çmimet e fundit kanë arritur vetëm para disa muajve. Fjala është, ti lexoj që mos ti gaboj edhe emrat, janë Swiss Institute for Art Research, është çmimi i parë, dhe çmimi i dytë është i Kunst Bulletin për aktivitetet dhe projekte që keni realizuar në 10 vitet e fundit. Pra, të flasim pak për këto, si pranove çmimet, si të erdhën ty, si u ndjeve në atë moment i pritje çmimet? Po të them të drejtën, të nisim pak që nga vitet e më hershme. Me çmimet kam filluar që në vitin 2002, ose largoj çmimin që më dhanë në Helvetia Plac, ku kishte një konkurs për çmim, mirë po në atë kohë unë kam qenë anonim për shqiptarët, për arsye se e prezentonin këtë ekspozitë shqiptarët, ku një kohë u bë pak a shumë edhe tradicionale, mas andaj u shkri. Ishte çmimi që më dhuruan, që më nderuan, çmimi i herojt Agim Ramadanit në atë kohë. Mirë po, mos largojmë nga kjo temë, që më shpërblien Unioni Europian, kjo është një institut, që më kanë gjekur gjatë 10 vjeçarit të fundit për punën dhe sukseset e mija. Në metropolet e Europës, në gjithësi. Kjo është një institut që për çdo fund vit të ti grumbullosh materialet që ke prezentuar, që më katalogjet e tesa që ke pas, si CD e kështu me radhë, dhe u atë dërgon. Mirë po une, para se më shpërblim e këtë çmime, si çdo vit, i grumbullova materialet dhe nuk e pritësha një gjëtë të tilë, të them të drejtën. Do atë dërgova atje. Po ja që erdhe në dy. Erdhe shka e papritur. Unë luftoja të them të drejten për një çmim. Për një çmim. Mirë po, do atë dërgova materialet dhe kështu në atë kohë edhe erdha, shkova në Gjermani, më kujtoj, dhe edhe përpushim në Maqedoni. Dhe si çdo herë, nuk e prisja diçka të tillë, po luftoja për një çmim. Mirë po, ndërko, këta institucione kanë lemruar dhe menagjeren time. Kështu që menagjeria ime në atë kohë më kështë kërkuar në telefon, dhe më kështë shkruar në e-mail, më kujtohet. Kure pash në e-mail, dhe vetëm më kështë shkruaj, të lutem, më merë në telefon. Ka diçka, kam një risi për ti, më morë në telefon. Mendoja që është diçka, se gjithë më lejmërot, kur kam ekspozita, ose prezentime në atë forë. Tha, shka është puna, mos, ka në jo, tha, kam një lejmë të mirë për ti, tha, lidhje për çmimet. Unë habita, thjesht, tha, cilët çmime, kështë kjo institucion shpërblet gjithsej që janë 5 çmime këtu
Dhe ti prej atyre 5-ve, 2 shkuan te Aliu. Tani filluan, jo, duhet të merren 5 shmime, gjithse janë gradualisht shkohet. Në shkallë shkallë. Kështu që tani duhet të luftoj për shmimin e tretë, mirë po të them të drejtën nuk luftoj për shmimet, arca luftoj edhe për vetveten. Gjithsesi. Ashtu. Aliu, tash do ta bëj një citat, do ta them tëndin në një deklaratë tënde në fakt pasi që kishe fituar edhe çmimin, çmimet e kishe fituar që të dy çmimet e fundit, citoj kishe thënë, artisti duhet të njohë dy të vërteta, të vërtetën e jetës dhe realitetin e veprës. Pra të mos jetë indiferent në zhvillimin e kulturës dhe duke sjell lidhshmërinë komplete të elementeve artistike. Çfarë porosie në fakt e dëshiron Aliu me këtë të thuash? Kjo porosi vlen më tepër. Kjo shumë shumë dilema porosi. Ashtu, kjo është një porosi më tepër katë bën për krijuesit e ri. Mhm. Përmendi krijuesit e ri, pasi që edhe vetë i takoi brezit të ri. Por posa atyre vështirësive që kam hasë në fillim unë, duhet ta bëj me dije që gjërat e së do të ketë rastin ndoshta të ballafaqohen me kultura të ndryshme. Mhm. Mirë, po mbi të gjitha të jetë vetvetja. Nuk ka nevojë për shembull të kopjon artist të huaj, mbi të gjitha të punon rregullisht dhe të jetë vetvetja. Këtë e kam pas. Dhe të jetë në trend me kohën, të hesë faktikisht në hap me kohën. Po, dhe me teknikat e reja. Me teknikat e reja, ashtu. Pasi që jetojmë në një jetë që nuk e di, mund të them se a jemi as jemi të përgatitur të hesim në hap me në trend me kohën. Me teknologjinë. Do të mësohemi, me siguri. Gradualisht me kohën do të mësohemi. Ali, ti e drejtuar si dy, nëse zgaboj dy galerive në Zvicër, i drejton galerit, a janë të gjitha veprat aty të ekspozuara në këto galeri, mbahen auksione, mbahen ekspozita, si është të vizitueshmëria? E kam fjalën dhe nga tanët, nga shqiptarët, po, dhe nga zviceranët apo ndërkombëtarët, sepse Zvicra është një vend, një shtet që po botërore që vizitohet, ka shumë turistë brenda vitit që e vizitojnë. Po, unë në studion time që e kam atje në Zvicër, atje kam punëtori, njëkohësisht edhe ekspozoj veprat e mi. Jo vetëm të mia, por ekspozon atje edhe vepra të miqve të mi. Unë faktikisht që përmendet di galeri, unë bashkëpunoj me më tepër se di galeri, jo vetëm në Zvicër, por edhe në Gjermani. Kështu që ana e vizitorëve është e bollshme. Kemi ato kontaktet, mendoj, që na vizitojnë, që bashkëpunojmë e kështu me radhë. Në studio tua, realizon edhe kurse të pikturës, pjesën teorike dhe pjesën praktike. Kush janë më tepër pjesëmarrës? Janë shqiptar, ka shqiptar apo zviceranë? Po, unë kurse organizoj gati që të them përmbi 7-8 vite, 10 vite. Ku një kohë kam qenë edhe kam ligjëruar lëndën e artit, degën e vizatimit në një shkollë. Të nxënësit aleveteve të turqve, mirë po për shkak që nuk premtonte shumë koha, edhe isha i detyruar të ndërpres. Sa për vizitorët, nuk mund të them që nuk ka. Ka edhe nxënës shqiptarë që i vizitojnë kurset, por masa më e madhe që janë të huaj. Si është puna, më mete borgjë një përgjigje të pyetjes para prake me auksione? Janë shitur veprat e tua në auksione? Nëse nuk është sekret, na i zbulosh se sa kanë arritur ato shumat. Mendoni për shmimet, prafërsisht. Po, dhe të mendojmë që Aliu ka bërë para mjaft nga piktura. Jo, si që thash në fillim, okej, jeta duhet të jetohet një fjallë. Nuk qëmë për atyre që mund të them që nuk ka nevojë njeriu të ketë çështje financiare, por mbi të gjitha, ajo ishte për mua jetë e shkurtër. Veprat e mia mund t'i shohin vizitorët edhe në web faqen time, çmimet se sa kushtojnë. Mirë po, për auksionet, detyrë më të madhe e ka, obligim që e ka menaxheria ime. Për drejtë ajo në kontaktet me mia, në konsultimet e mia, ajo çmimet para prak i vendojmë bashkë, dhe çmimet arrin, kanë arrit në shumë të bollshme të them, se dhja të shprehem, a mos të shprehem, ka pas... Mi afton që është e bollshme. E bollshme, shumë të bollshme kanë arrit. Kështu le të mbetet kjo... Pak sekret. Sekrete. Po, lihemi nga fundi bisedës, sepse biseda ishte e këndshme, andaj bisedat e këndshme dhe përfundojnë shumë shpejt. Po, me intereson ajo se ti e pjesë më te për shoqatave, të artistëve, të piktoreve, i dim më bukur ti se si quen ato, jo vetëm në Zvicër, jo vetëm ja dhe në Gjermanin e ke këtu, jo vetëm pra në skena ndërkombëtare, por mbi gjithë ati nuk i ke harruar dhe shoqatat nga Maqedonia. Në rrëfej pak, si është bashkëpunimi me këto shoqata? Ke ko për të bashkëpunuar?
por dhe me piktorët nga këtu, nga Maqedonia. Është vërtet se jam antari i disa asociacioneve të huaja. Mirë po, me këtë qartje të them që ka që 2 vite apo më tepër nuk jam i antari i asociacioneve të Maqedonisë. Shkaku ishte se nuk i vlerësonin punët. Nuk i vlerësonin punët profesionale, si që pata rastin me Shoqatën Artistëve të Dllumit. Dllum, po. Këtu sa vërejta une, këta nuk mireshin me kualitetin, po thjesht, ati mund të shprehem që kishte një, të them, familiarizëm. Si për shembull, gjali filanit, Fistekut, e njohin babën e ti, edhe shmimin ja dedikojshin ati. Kështu që këto geste, të them, diçka më provokonin, më nervozonin. Dhe vendosa të mbetesh vetëm në Zvicër. Ashtu, në Zvicër, në Gjermani, kështu. Mirë, po kontaktet, nuk i kam humbur me miqet e mi që i kam këtu në, sidomos me gjeneratën e re, ku edhe ekspozitën që e pata në qendrën, në Kic këtu në Shkup. U shpreha, dhash deklarat, dhe do t'i qendroj besnik fjallës gjirë në fund, se në qofë se kanë dëshirë dhe nevoj, do t'i jem e që do t'ju ndimoj. Kjo vlen për gjeneratën e re, për brezin e ri. Shkaku i gjeneratës e vjetër, jo që jam kundër diçka, mirë po ato duhet pak më tepër t'i jap njësi dhe t'u ndimon gjeneratët të sëre. Po, sepse tani dhe gjeneratët është, e kanë jetën për para, e kanë suksese për para. Po, është e vërtet, po sa kanë vërejt këtu, ne, sa kanë vërejt këtu, pa keq kuptime, gjeneratët e vjetër u a kanë bilë rrugën gjeneratët të sëre. Këtë kanë pasë rast t'a vërej, se, si mundet një person, nuk ka nevojtë përmendi emra, tërkohën i bindëshëm në vetë vete, se gjyësën është maestro, mjeshtër, e mësoj pikturën, dhe shka ndodhen më ato, e le anash pikturën. Gradualisht, tuk e lan anash pikturën, e për pos që e trahton veten, e trahton edhe kauzën jetike. Shka bënaj? Filon të meret me pun që s'ka nevoj të meret. E le anash pikturën, filon të meret shembol me politiko, se me dishka tjetër. Po, ja është këtu Aliu, që ka rriture dhe famën ndërkombëtare dhe të rive, gjithsesi se mundesh t'ju ndihmojsh, mbi gjitha, sepse ti vetëm i ke depërtuar ato, i ke qarë ato rrugë ndërkombëtare, dhe mund t'ja shtrish dorën të rive, pse jo? Po, këtë e them me plot përgjithsi për gjeneratën e re, sepse e kam vërejt që këtu gjeneratë e re ka shumë talent, ka kryus të mirë. Dhe është e premtues mbi gjitha, po? Ashtu, është e premtues, mund të them se ka edhe shumë më të mirë se une. Ja, je një gjeneratë që ke dalur nga këtu dhe ta është prezenton në Zvicër. Dhe për këte them që me plot kuptimin e fjallës jam në gjendje të ndimoj. Ali, të urojmë ne shumë suksese, të urojmë që ti mbrish edhe, ti merresh edhe ato tre çmimet e tjera europiane, dhe do të kemi sërish në emisionin e mëngjesit, pse jo, dhe të na rrëfesh se si është tani të merresh 5 çmime europiane, dhe zoti që të kemi sërish pra në emision thash, dhe të shohim me ekspozita, dhe ti mbushesh edhe mediat edhe shkrimet e gazetave, se Aliu tash nuk mori 2 çmime, po i mori edhe 3 të tjera, tani është Aliu me 5 çmime Shqiptari pra nga Maqedonia është me 5 çmime ndërkombëtare. Turojmë shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit që ndave kohë që për të qenë. Gracia ishte imja. Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe një herë, pra ishte ky Ali Sinani, piktor nga Gostivari, por që në fakt ka pushtuar skenat ndërkombëtare të pikturës, të artit, ka filluar me Zvicrën, ndërkaq që është para disa muajve ka kapur edhe 2 çmimet kryesore të Bashkimit Evropian në fakt për meritat në 10 vitet e fundit në metropolet europiane. Aliut, ne i urojmë shumë suksese dhe shpresojmë se prap do ta kemi në studio, ndërkaq tani do të ndrojmë komplet temën, do të shkojmë me një temë krejt tjetër, si zakonisht mos të harojmë të shohim se çfarë kolega ime Amanta Pollozhani dhe kuzhinieri ynë na porosisin për gatuar për drek apo darkë.